Gjdo ditë jetën në këtë fshat është në heshtje. Këto rrugë gjarprore të rrezikshme të shpije në fshatin Les të Prizrenit, aty ku aktivitetet jetësore ushuan disa vjetë më parë. Më trega qysh është jeta është në fshat, sepse ti e ke përjetu këtë ndjenjë. Në fshat kemi jetu mirë, s'ukon keq atë kur kur kon. Po i kemi pas do. Edhe na do rendet të fshatnave. Kemi majtë edhe gjon, bakti, lop, vën. Po pa ku kon puna jeta më e rëndë se në qytet. Pse u kon më e rëndë? Se është punue ma shumë fizikisht këtu. Kemi punue me kije në shtadini, kije që ka me kuaj. Po ashtu edhe me me pundore ma tepër. Që ashtu konë vendi, edhe kua. Ashtu kanë qenë me mjetët teknike, s'kemi mujtë shumë me punu, se tereni asisaj që shumë pak për bujësi ka mujt me i traktori apo diçka dhe një mjet. Se vendet janë asisaj të pa përshtatshme për me i krya të punët e bujësis. Edhe qashtu, ma te për me kije me kual kemi punu. Në atë ko kur ju keni jetu këto, sepse ju jeni rrit edhe jeni lindë në këtë fshat. Qashtu po jeni lindë. Kanë qenë kushtet po të tila? Rrugë të shkatruara? Jo, njerë, ka nërë gjithë ka pak gradualisht të përmisu rrugët, si në konë bash, tash jenë pak matë mira, po apet prapë se prapë nuk, si në konë apet qysh ka pas vitë mu konë. Shtëpit me dyer të mbyllura, të lëna në qiell të hapur, të shoqërojmë për gjatë gjithë fshatit. Në çdo cep të këtij fshati ka shkatrime, rrëmuj, braktisje dhe boshatisje. Të gjitha këto dukuri ndodhen gjatë luftës së fundit në Kosovë. Shkolla u konë vetëm deri 4 vjetë, që të rëmatë ma shumë s'ka pas që ti u konë shkolla qatë pjesë në njëra. Mësëna, mas 4 vjetë kemi shku në fshatin poshtë, në Libeqev ka shku e në Zansit. Ajo u konë deri 8 vjeqarja. A e dhëmë për afërsisht sa në Zansa ka qenë atë shkolla tërë? Po, po, që shumë. Po, deri shumë përmi 30 ka pas, e këtu ka nërë dhe në zonësat e kushnirit e fshati tjetër, amena që konë... Me një klasë kanë qenë 30 në zonësa, po me ndarë? Ja, përgjithsi, i para, 2-ta, 3-ta dhe 4-ta, aty denjer ka pas 10 e para, qështu diku 30-35, ma shumë s'ka pas në zonësa, aty se fshati vogullu konë. Ky fshati u konë, gjithë një përmi 30 shpi nuk kanë, ma shumë se 30 shpi nuk ka pas e... Kërë e në rritë popullata, ajo që jenë shpërngullë, kanë rarë në qytetë, ajo që shtu më ati, s'ka mujtë se vendi janë shtasisa që s'ka mujtë më ati për mi. Por që me krasu me ditët e sëtë me jetan këto vetëm një familje. Po, vetëm një familje jetan, edhe janë shtashi më shurë, grunë e ka cmunt, është bon operacion tash paraja 2 muje, edhe që shtu mundohet edhe i shketi, diqysh mi përbaluë, po, po shiit që ma ati dhe t'i vjenë së fundi s'ka maj. Apo 70 vjeqarë maj, t'ashtë dhe bërë që kemë të ta vizitajmë vatë. Cila ka qenë arsyeja kryesore që ju ka shty me u largu prej këto? Qka kanë t'i ku? Arsyeja kryesore ka qenë lufta. Lufta t'ashke lufta që i ndodhi e fundit. Këtu kanë ra dëshmor 13 vetë. Ka pas edhe plagosur, edhe shpia t'jenë konë që ka të rrume, këtë rrafshin konë, s'ka pas asë një shpia, me thonë,
Și cam e pa u djegă, pa u shkatrua. Forcave sërbe. Edhe aty mos kanë mujt populata mu këthy, se edhe njerën mi janë njës jetës tu problemo, ku onë se është zameta dhe njerën me u këthyje, me u rikëthyje në fshat, këtë fshatin les, për arsye ekonomike, edhe qashtu ma shumë janë detyru, ma let ju ka ardhë mu vendosë në Prizren, edhe atje dijet, shkolla që aty gjithat kushtet më të mira, dhe për që të arsye, tash lezi që këj fshat i les është ka me që qështu i pa zhvilluam. Po, prap dhe njerë vinë popullu, adi, sidomos kjo mosha jonë, na që imi rritë tu, jemi asish, një vena të rekë, na që të imi rritë. Po, kujtimet janë këto? Kujtimet këtu janë, kujtimet janë këtu. Sa ju mungan ajo konë? Qysna mungana, mungan shumë. Si do mas njëve të moshme në ajnume, për një njeri që ty ku lene dhe rritët aja edhe hondrat, gjithë një që tu i shojmë, nëse që tu jemi rritë. E qështu... Qështu e kishe përshkrua atë konë? Punët... Qëfar vlera ka pas? Punët, po të tregoj, valaj, unë im konën përëndim ka pas, ka pa kumpunue, po... Vendlindja nuk zavendësot me kërë një sentiqë. Pse u konë shumë asi, po unë nuk i kisha ndrruhe vendlindin teme me kuzhojqë. Edhe im konë në gjemonia dhe kamos. Mirë po vendlindja është ma hamur piket. Se në vendlindja e... Unë për veti që shtu, po tash, dikuj në është ta si pëlqen kjo. Sa ju prejkë në shpirt për deri sa kur veni me vizitu fshatin e shini në një gjendje të tillë, të shkatrume, edhe duke e pas parasysh që ka mujt me qenë në një gjendje më të mirë nëse veç kishin investu në to? Në prejkë bëllë, valaj. Kur vinë unë pi poshtë, pi Prizrenit, knaqër, a bukë vesh. Mirë, po kur vjenë kopër me mu këthy prapë të poshtë, vjenë një diqysh një e pak nërqësi. Së më pëlqen me shku të por, se kur e di që pje këthe shpina në këti vendit, ama kur s'ki shka me bon, pa qare e këthejme dhe duhet në vazhdo jetë. Duhet të vazhdo jetë. Shka të bajmë shtë. Ndër të pak të vizitor të lezit është një qift i cili gjatë vikendeve vjen për të kaluar kohë në tyrbën e këtij fshati. Është një gjë shumë e vogël, por mjaft të veçantë. Në këtë vend të boshatisor, vetëm kjo, ka mundur ta kujtoj dikur rinin e cila e mban të gjallë këtë fshat. Shpresat për jetën që dikur zhvilloj në këtë fshat janë shuar për banorët e dikurshëm.